Burime nga SPAK flasim për një super ngjarje që ka të bëjë me arrestime në kupolën e lartë të politikës 32 vjeçare. Mbrëmjen e djeshme është arrestuar në aeroportin e Rinas si dhëndri ish kryeministri Sali Berisha, ja marrë për Maltezi, lidhur me privatizimin e ish klubit sportiv Partizani. Padia në SPAK për këtë çështje është çuar nga ministri i brendshëm Tauland Balla, në kohën kur ishte kreu i grupit të Partisë Socialiste. Urdhër arresti është lëshuar nga prokurori i SPAK Arben Kraja për ja marrë për Maltezin dhe është dhënë masa detyrim paraqitje për Sali Berishën. Ndërkohë ish kryeministri Sali Berisha doli në një konferencë të pazakontë mbrëmë në orën 21 të mbrëmjes. Vetëm para pak ditësh ish kryeministri Berisha ka dhënë sërish sinjale se dita kur djali dhe dhëndri i tij të përballen me akuza penale nuk do të jetë e largët. Ai në një emision televiziv sulmoi fort prokurorët e SPAK, veçanërisht prokuroren që po heton afërën me kompleksin Partizani, aty ku është zhytur dhëndri i Berishës, ja marr për Maltezi. Berisha sulmoi ashtu për prokuroren Enkeleda Millonaj, e cila duket se ka qepur letrat dhe dosja mund të trondisë familjen e Berishës. Privatizimi i kompleksit Partizani është një dosje në dorë të prokurorisë së posaçme, që po hetohet për pastrim parash. Bëhet fjalë për një pronë me rreth 10.000 metër katror më në qendër të Tiranës në vitin 2008, e prapa, që është privatizuar me një vlerë prej 100.000 dollar, por është vlerë më pak se vlera e një garzoniere të shitur në atë zonë. Klubi sportiv Partizani ishte kompleksi më i rëndësishëm sportiv në pronësi të Ministrisë së Mbrojtjes, jo shumë larg nga qendra e Tiranës, ku sot janë 17 kulla në rrugën Frosina Plaku. Tek ish fusha e aviacionit, qendra më e madhe sportive në zemër të kryeqytetit, me përmasa 26.000 metra katror, që në fund u pagua vetëm 14.000 euro. Në nëntor të 2005-s, vetëm 2 muaj pas marrjes së detyrës, ministri i ekonomisë Genc Ruli dhe ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu filluan procedurat e privatizimit të qendrës më të madhe sportive në zemër të kryeqytetit, me përmasa 26.000 metra katror, që në fund u pagua vetëm 14.000 euro. Në atë tokë sot janë ndërtuar dhe po ndërtohen ende 10 kulla të kompleksit Magnet 1 dhe Magnet 2, që vlejnë 4.000 herë më shumë, nga të cilat ja marrë për Maltezi. Dhëndri i Berishës është bashkëpronar me mbi 40% të aksioneve, një çështje e errët që prodhoi fitime prej 10 miliona eurosh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.